Nëse ka ekzistuar ndonjëherë Troja, atëherë padyshim ka ekzistuar edhe lufta e Trojës. Për këtë luftë u realizua edhe një film ku tem kishte luftën e Trojës. They say you can't be killed. I wouldn't be bothering with the shield thing, would I? The Thessalonian you're fighting. He's the biggest man I've ever seen. I wouldn't want to fight him. That's why no one will remember your name. Çdo gjë ndryshoi kur trojanët filluan të fitonin luftën, ndërkohë djali i Akilit e vret Parisin. Por kjo nuk ishte humbje për Trojën, nga se e kishte vrarë shkaktarin e të gjitha luftrave. Ndërkohë Troja po mbronte mirë dhe qëndronte akoma e fortë. Atëherë Odisej Hiliqar vendosi të bënte një kal prej druri, i cili brenda ishte bosh dhe do ta mbushnin me ushtar. Kjo do të ishte rruga më e mirë për të hyrë dhe për të pushtuar Trojën. Ata nisën përpara një ushtari i cili do t'i binte trojanët që ta fusnin kalin gjigant me drunj në qytet. Një mëngjes të qetë trojanët shohin të habitur një kal të madh prej druri në hyrje të qytetit. Kapin ushtarin grek dhe ja sjellin mbretit për të dhënë sqarim. Ai nuk ishte ushtari thjesht, por ishte një aktor i talentuar, dhe duke qarë filloi të tregonte sikur ishte arratisur nga grekët se i urrente ata, kurse për kalin e drunjën tha se është i shenjtë dhe është bërë për perëndin Athena. Këtë histori e besuan të gjithë përveç priftit, i cili u tha që ta digjnin kalin, por askush nuk e besoi. I think we should burn it. Burn it, my friend, it's a gift to the gods. Father, burn it. Trojanët e vendosën kalin në mes të qytetit duke menduar se lufta mbaroi. Por një natë kur të gjithë flinin, Odise dhe ushtarët e tij dolën nga kali ku ishin fshehur dhe vran ushtarët trojan. Dogjën këmbët i vun zjarrin të gjithë Trojës. E veçante e këtij filmi është se në filmin Troja, një nga ushtarët e princit Odise flet shqip teksa po i shpërndante buk bashkëluftëtarëve të tij. Ju mund të dëgjoni fjalët faleminderit dhe të bëft të mirë. Faleminderit.